Elton, të përshëndes, humbje madhe për teatrin Petro Marko, për kinematografin. Ti ke pyetur, ke marrë një interviste dhe kolegë. Kolegë të ti. Çfarë thonë ata? Në fakt, të bëhet fjalë për një nga aktorët themelues që ka qenë pjesë e themelimit të teatrit Petro Marko, që është prej vitit 1962 në qytetin e Vlorës, por Vasileshu Goto, ka spikatur me rolet e ti në teatr, por dhe në kinematografin shqiptare, ka qenë pjesë e 10 filmave për para viteve 90, naturisht rolet e ti në teatr kanë qenë të shumëta, numërojnë mbi 90 rolet Vasileshu Gotos, ku spikacin pa dushim ato të Isa Boletinit, apo edhe drama lidhur me Fshek Gjerdani. Janë 20 role të Vasileshu Gotos, të cili sot të moshën 81 vjeçare është ndarë përfundimisht nga jeta. Në teatrin Petro Marko të qytetit Vlorës, normalisht kemi pyetur edhe kolegë, kanë punuar me Vasileshu Godon, ata të cilët ndoshta Vasileshu Godon i ka bërë që të jenë sot pjesë e rëndësishme e teatrit Petro Marko qytetit Vlorës, dhe padyshim për gjithë ndarja nga jeta e Vasileshu Godon moshën 81 vjeçare është një humbje e madhe jo vetëm për teatrin e Vlorës, por edhe për gjithë artin në gjithë Shqipërinë. E ndjekim edhe intervistat që ti u ke marrë këtyre artistëve. Është një lajmë trisht që e kam përjetuar keq, kam pasur miqësime të, kam një jetë në skenë me të, por të gjithë do t'ikim një ditë nga jetën, por fatkesja me madhe është se Vaso ka pasur shumë probleme, shumë hallë në jetën e tij, cilat i ka kaluar këtu në skenë, dhe ndoshta dhe i mënjënuar nga vetë situata që erdhi këtu në Shqipëri. Vasua ishte një aktor shumë plansh. Ishte një aktor që kishte një fizionomi dhe një struktur të karakterit të vetë, të psikofizikës vetë që i ipte nërë skenës. Unë dhe e Vason jam johër që në Shpinë e Pionerit, kur isha 10 vjetës, edhe e më mëson të prerë të partë se si të luesh teatr. Pastaj vitet kaluar, edhe unë isha pasaj regjizori Vasës, po mund të me dy fjalë që jo vetëm unë, po të gjithë brezat që erdhe pas Vasës kanë mësuar shumë nga i. A ishe një aktor brillant, kishe një paraqitje të mrekullueshme, kishe një vokal të mahnitshëm, edhe kjo e bënte të spikase nga gjithë aktorët e tjerë. Për mua është një humbje e madhe për teatrin dhe kinematografinë shqiptare. Pse jo, sepse Zogj Vasoi ishte i përmasave të tilla. Ai kishte një nur fantastik, një nur artistik që jo të gjithë aktorët e kanë. Me një zë potent, një interpretues ashtu siç ishte natyrë emocionale. Personazh të cilin publiku e ka dashur. Publiku e ka dashur jashtëzakonisht dhe me të vërtetë për teatrin e Vlorës dhe mua që kam punuar me të disa role si regjisor, po edhe si partner, kemi qenë në aktrim, është një lajm i trisht. Është një lajm i trisht, po në fund fundit natyra të tilla aktoriale jo vetëm për teatrin e Vlorës, jo vetëm për familjen, po mendoj që është një lajm i trisht edhe për aktrimin në përgjithësi në rang kombëtar. Mirë, Elton, unë të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë nga Vlora.